kruarja e undës konsiderohet veprimi pështirë, por zbulimi i shkencës do t'ju befasoj. Konsiderohet si gjestjo i mirë dhe për shumë persona që ju rrethojnë i pështirë, po flasim për kruarja e hundëve. Ky gjest është bërë edhe objekt studimesh së fundmi. Si pas një hulumtimi, edhe pse konsiderohet gjest i shëmtuar, duket se kruarja e hundëve sjell disa të mira për shëndetin tonë. Madje një profesor i biokimis në Universitetin e Saskatchewan thotë se gëlltitja e tyre na ndihmon me një lloj imuniteti. Edhe pse duket mjaft e vështirë, ai shpreti bindur se kjo mukozë të ndihmon për mbrojtjen e dhëmbëve, duke sulmuar bakteret, por efekti bëhet nëse gëlltiten. Ndërkohë profesori, një specialist i mushkrive, thotë se nuk duhet të kesh turp për të mbledhur mukusin nga hundët tona, sepse mund të jetë një mënyrë e shkëlqyer për të forcuar sistemin ton imunitar.